Përshëndetje miq të kanalit Alba Story. Ishte një ditë vere, dhe u takova me të dashurën time, dhe vendosëm të dalim e të shëtisim pak. Dëgjoni muzikë gjithsa u dhetonim me veturën time. Dhe isa, unë drejtoja veturën, vërejta dorën e saj, të pretë trupin tem. Dhe va pritmas, fillova të nxehesha. Edhe on fillova, ta prekja trupin e saj. Pas pak, ajo më nxori shkopin, dhe filloi ta lëpinte, me shumë lezet. Unë me zimbaja veturën në rrugë. Nga kënaqësia që më jepte e dashura ime. Unë i ja kisha heq fundin asaj, dhe ja fosja gishtin në zogun e saj. Dhe ajo ishte nxehur shumë, dhe vetëm bërteste, gjërësa ma lëpim të shkopin. Për fat të keq ishim në një rrugë të hapur, dhe as një hotel nuk ishte në afërsi. Dhe ajo kërkonte nga on që të ndalesha diku e të ja kryeja atë punën. Sepse s'po durante datë më. Dhe donë të shkop brenda zogut të saj. Lëshuam rrugën dhe u fotëm në një rrugit, që nuk dukej prej rrugës. Pasi u ndalëm, ajo më hi për mbi, dhe filloi më lëpinte e puthte gjdo vend, e on fusja mollat e saj në gol, dhe i lëpia majet e saj të sheshme. Mbetëm pas një rob në trop, dhe kishim dal në ulset e pasme të veturës. Dhe i kisha hi për përmbi, dhe ja fosja shkopin sa mundja. Dhe të dë bërtesnim fat, nga kënaqësia e madhe. Pas pak, ndërruam pozi. Ajo hipim më mua, dhe filloi ta lëshonte zogun e saj mbi shkopin tem. Dhe ndjeja lëngun e saj në shkopin tem. Nuk ndalesha duke ja lëpir majat e saja, dhe duke i ra me dorë në të pasmet e saja. Dhe ajo vetëm bërteste nga kënaqësia që keshim të dë. Pasi që e bëm atë punën për 30 minuta, kemi dal jashtë veturës të marim pak ajer. Dhe ajo e qoji njërën këmbë dhe më tha, fote, fote, se po dua edhe këto, unë zora shkupin temë, që ende rrinte si hekur i fort. Nga jo nxehtësi e madhe që kesha, dhe fillova t'ja bëja punën. Prap, sa u bëm djerës prej së nxehti. Pastaj e mbështeta mbi veturë
dhe fillova t'ja bëja atë punën nga mbrapa. Më kënaqe loqk, më kënaqe, i thosha. Dhe ajo, më kapte vezët e mija, i shtrëngonte, dhe bërteste, ma fot, ma fot se u kënaqa. Dhe kështu, patëm ekstremin disa herë. Më pas, ajo më tha, qafosja, dhe në të pasme, dhe on pa u menduar dy herë, dyra një mbrojtës nga gjepi, e vendosa në shkap, dhe fillova të jafos nga dalë. Kishte pak sa dhimbje në fillim, por më pas i kalojë. Dhe po e shijonte çdo pjesë televizijës që i bëja. Pastaj, ju derdha brenda në të pasme. Po qamrojtësin e pastrova paksa dhe fillova t'ja bëj prap në zogun e saj. Aja po mbërrinte ekstremin dhe lëngjet e saja filluan të dalin me të madhe. Sa më pikuan deri tek fytyra. Pas asaj u pastruan pak dhe u veshëm e ekëm për në qytet. Të shkonim në hotel diku të pastroheshem. E më pas të shkonim të hanim një darg. Të mrekullueshme. Sepse e meritonim. Pas gjitha saj që kaluam. Mbërrejtëm në qytet. U fotëm në hotel. Dhe ajo u fot e para të bënd të dosh. Dhe mua s'më durohej pa e shfrytzuar edhe një herë rastin në dosh. Dhe shkova pasaj, fillova ta put në uj dhe t'ja fos shkopin prap në zogun e saj. Dhe me shpejtësi të madhe, u derdha, dhe e lam me kaq. U pastruam, u bëm gati, i këm për darg. Ishte një dit, e paharrueshme e imja. Shpresoj ta bëjmë prap të njëjtën gjë. Për të ndjekur edhe historitë tjera, bëjeni video like dhe subscribe.